Sot dhe metagjithë e si nga konoj nga televizion e ABC News. Nga përgjegjësitat kolegës më hershme, nuk kuptova qartë pak të nun, pse ju personalisht keni munguar në këto protestat, nëse të ka qenë arsye objektive apo subjektive, pse kanë munguar takimet tuaja personale të paktën publike me Sali Berishën dhe a është spaku një arsye që ju ka bërë të tërhiqeni? Ju faleminderit. Nuk ka asnjë arsye të tillë. Ne jemi së bashku në çdo çështje që është në interes të opozitarizmit, në interes të demokracisë. Këto e pasajan të çështje. Po.